Nënën. Është rrugë i madh 11 metra. Lart bëj ba? Po. Rruga po lart. Për një rrugë që Po. Po më këto. Ja tjetër të punë Jo, jo, nuk është të komon sa na në në të fëmijët aty në Edhe mos gjithë. Shumë vetin i kanë lënë këtu. Hesni ju tash, hesni vazhdoni. Faleminderit se keni ardhur. Po be, po aty i ranë jo. Ne kem aty poshtë ne kem. Ku e vogël? Poshtë para malit aty. Ne jam me qëto. Po çfarë para malit ka ore deku se ke po heq atje lu krejt ka rënduj. Veç i thu sanitetin i të thret. Ka plagu vetëm do. Nuk dim do këtë po gjujnë ata. Shkijet. Në kallash. Po vëllojnë. Po po, ai na thirrën tash. Ja fshina unë. Po, sanitet. U kuptova. Mirë mos u vono atëherë, shpejt më njëherë. 27 nishi për lire, le. Tre 27 nishi, 37 nishi, këtu lira le, bro. 37 nishi në marrja. Të kafe me çaj. E shumë bukur. Ah, pedalove një vëllokun. Jam këtë një javë fut ati në mutave të një këtë një shqine. Saktë që kjo ajo. Shkijet në tonë. Në anën tjetër. Ha? Ndorë shkijet në tonën tjetër, çka? Në tonë tjetër po mos u bëni Po të po. Që tu, që po, është ka najm leku. Merë ti këqyrë që aty që ato prej edhe pak, që ato sa në rregullej. Se që tash ti na duhen neve, ka. Po po shtu për para, më njëherë. Më njëherë na duhen që. Kemi rrugullu më, çat pjesë. Mirë, mirë. Kaloj.